Për opozitën, të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave për censin e popullsisë dhe të banesave janë të manipuluara. Partia Demokratike, me anë të Ines Nurjas, ish drejtuese Instat, deklaroi se shifrat e bëra publike tregojnë ndërhyrjen e qeverisë te ky institucion. Sipas saj, numrat e Instat rrëzohen edhe nga të dhënat e Eurostat, që flasin për një shpopullim të vendit në 10 vitet e fundit. Shifrat kanë manipulime, sepse sipas Instat popullsia në Shqipëri është 2.4 milion dhe për 12 vjet janë shtuar vetëm 70 mijë banesa. Ky është një mashtrim krye e kput. Sipas të dhënave nga Eurostati, këto vitet e fundit, mbi 12 vjet janë larguar rreth 900 mijë nga Shqipëria. Instat pra ka mashtruar si me numrin e popullsisë, ashtu edhe me numrin e banesave. Edhe për Ilir Metën, shifrat e publikuara nga Instat tregon se Shqipëria është projektuar për të shpopulluar. Shifrat janë të truquara, kjo është e padiskutueshme, prandaj edhe vonesa e këtyre publikimeve është e pa justifikueshme. Është e sigurt që sot në Shqipëri ka shumë herë më tepër apartamente sesa banor, individi. Edhe për Lulzim Bashën, Instat tregoi se eksporti më i madh i dramës janë shqiptarët, duke i referuar shifrave të emigrimit në 10 vitet e fundit. Shpopullimi i vendit i fshehur pas arnave të një censusi të zvarritur, të deformuar dhe jo transparent, si asnjëherë më parë e si në asnjë vend të botës, është produkti drejt për drejt i një qeverie të korruptuar që punon për interesat e një grupi të vogël njerëzish, duke lënë në varfëri familjet shqiptare që mpaken vit pas viti. Të gjithë eksponentët e opozitës shprehen se ndalja e shpopullimit ka vetëm një zgjidhje, që është largimi i Edi Ramës nga pushteti. Procesin e aplikimit.